Shikues të nderuar, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit 21 drejt për drejt. Në pjesën e parë të këtij edicioni ju informojmë për ngjarjet në vend. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glau Konjufca, pas mbledhjes së kryesisë, ka akuzuar ndërkombëtarët për një anshmëri në procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe ka kërkuar nga ta që të përcaktohen se çfarë duan. Ai po ashtu ka thënë se dialogu ndodhet në një qorsokak dhe se për këtë gjendje më shumëti ka kontribuar Serbia me veprimet e saj. Së Kosovës, sot ishte në mbledhja e parë e kryesisë me të cilën fillon edhe ky sesion vjeshtor. Risia është që e kemi përfunduar edhe renovimin e sallës plenare, një çështje që ka hapur në të kaluarën shumë diskutime, e kemi përmbyllë sa i përket pajisjeve të reja teknologjike, mikrofonëve të rije deri te regjia, të cilën ne kemi kompletuar krejt në aspektin e teknikës, kështu që shpresojmë që të jetë një fillim i mbarë sa i përket punës së kuvendit. Nëse keni ndonjë pyetje, kurrëni. Unë konsideroj që sa i përket perspektivës së dialogut, dialogu ndodhet tërësisht në një qorsokak prej të cilit nuk po shoh shumë rrugdalje. Këti qorsokaku para së gjithash i ka kontribuar Serbia me veprimet e veta. Unë mendoj që dialogu në formatin që shkaqen prej vitit 2011 e ka pas arkivolin me 24 shtator të vitit kaluar me sulmin terrorist në Banjsk, sepse informatat të cilat i posedon edhe bashkësia ndërkombëtare edhe institucionet tona të sigurisë, përfshirë edhe inteligjencën, tregojnë qartë që ky grup i madh kriminal për qindra personave e ka pas në mbështetjen e drejtë për drejtë për shtetit sërb. Atyre i është ofru logistika dhe krejt në mbështetje shtetërore edhe poligonet ushtarake duke i përfshirë, për me ushtru ata, për mi marrë armët, ma dhe kemi edhe fakte që ka pasë dhe shkëmim të armëve mes ushtris edhe këti grupi terrorist, dhe unë konsideroj që pikërish për këtë arsye, është shkatru edhe minimumi i mirëbesimit që kërkohet që ta ketë një proces i negociatave që me mujtë me vazhdu normalisht. Pra unë mendoj që kjo ishte, ajo që ndodhi në Banjsk, ishte një gozhda e fundit nështë në arkivolin e dialogut të Bruxellit sa i përket dialogut të cilë kështë filluar në vitin 2011. Shëshëm i takon bashkësisë ndërkombëtare të jetë shumë ma e përcaktuar se qka po dëshiron, nëse dëshiron polt barabarta, nëse dëshiron polt barabarta në dialog, si dy shtete, nëse dëshiron edhe ende mendon që principi i marveshës tohrit me funksionu polt si shtete sovranit të kombëve të bashkuara, ashtu që shkrum marveshën e ohrit, nëse bashkësia ndërkombëtare e ndon mendjen për me ecë në këtë rrugë, Kosova është e gatshme. A nëse dënë me mbyllë sytë edhe mos me reagu, asë për Serbia i mbyllë kufit me Kosovën, me mbështetje të qartë prej shtetit, sepse lejen për mbyllën e kufive edhe a Ministria Punët Brendshme e Serbisë në duket. Blokimi i fundit që e patë. A i ndodhe për shtetit sërbë. Shtetit sërbë i lejoj kriminell, Ministria Punët Brendshme, me bloku kufit e Kosovës. Asë një reagim nuk e poshë nga ona Bruxellit, asë nga bashkësia ndërkombëtare. Pra, ne jemi të vedishëm edhe kjo është e qartë që bashkësia ndërkombëtare është një anshë në relacionet mes Kosovës e Serbisë. Për këtë arsye, mendoj që do të një drejtim këtë ri. Që nga shpallja e pavarësisë Kosovës një herë më parë nuk ka qenë në pozitë më të pavolitshme me partnerët të ndërkombëtar, kanë vlerësuar drejtuesit e grupeve parlamentare opozitare. Pas mbledhjes së kryesisë kuvendit, shefi i grupit parlamentar të PDK-s Abelard Tahiri deklaroi se sjellja e qeverisë
gjatë kësaj kohë nuk ka qenë korrekte. Ndërsa Arben Gashi edhe kësë tha se qeveria Kurti mund konsiderohet si më dobta në historinë e Kosovës. Edhe Besnik Tahiri nga KEA vlerësoj se Kosova s'ka qenë asnjëherë më dobët se sa tani që nga shpallja e pavarësisë. Kjo është përmledhja që në hapë këtë sesion vjeshtur, parlamentar, një kosishtë sesioni fundit i kësoj legislaturët, ashtu që qinin ndjeni, pra që fundi këti viti, pra fundi dhjetorit që nënë edhe fundin e punës e kësoj legislaturët, ashtu parashijet pra edhe me ligjën fuqi, edhe me kushtetut në Republikë Kosovës, e para fillimit fushatës që i bie tjetë fillimi janarit, edhe puna e kuvendit Kosovës suspendohet dhe mund të blidhe dhe të në rastët e jashtë zakonshme që besoj që nuk duhet këtë në ledhe me pas 31 vjetorit. Si grupë parlamentari Partisë Demokratike gjatë soj periude, normalisht që duhet angazhojemi maksimalisht që këtë proces të mbërnbyllet dhe të arrim të i përfundojmë edhe punët cilat mund të ndimojmë sa do pa Kosovës, edhe pse si që shenë jemi të izoluar dhe jemi të blokuar, pra komplet për angazhimi jonë parlamentar dhe të shkoj që vendit të jepim një qeveri të re pas zgjedhjeve të nën shkurtit, pra që jo shumë larkë ko prej tani do të bëhe në vendin tonë. Në këtë kohë që fare jemi, në këtë përplasje me mish tonë, me ata cilët në kanë dimu që të vim në këtë pikë, pra në ndërtimin e shtetit Kosovës, në anën tjetër me blokimin e vendit tonë si në aspektin ekonomik, si në aspektin e shëndetsis, arsimit, e stagnime edhe në përgjitha fushave tjera, po shqiet se këto 3 vite gjys, është bërë shumë pak, që mësë më thonë se është bërë mjaftu shumë, është bërë shumë pak, në njërë që të tecim me zhvillimet e duara cilën ka nec edhe rajoni, edhe vendet e bashkinit e Europian. Pra, në cilën dhe aspekt që e marim, në Kosovë ka ngecje, ka stagnim, qofshim në imerqenje, qofshim në paga, qofshim në shëndetsi, qofshim në arsim, e shumë qështë tjera. Qasë është bërë për 3 vite gjys, nuk mund të kërkojmë që të bëtë për 3 muaj gjysë sa kanë me të punë pra të kësoj legislature dhe gjithë angazhimi jonë gjatë kësoj periode dhe të shkoj pra që vendit të jepim një qeveri të re në mënyrë që të nxjerrim nga kriza, në mënyrë që të nxjerrim nga këto sankcione, në mënyrë që të shihet një dritë në fund të tunelit, sepse tashmë siç duket pra errësira fatkeqësisht kogja ka kaplu këtë vetë. Lojmet e këqija nuk kanë së ndalëri, problemet të cilat balaqohemi në sesilin fush nuk kanë së ndalëri, prandaj vetëm një qeveri e re dhe një kryeministri i ri, si që është Zoti Bedri Hamza, mund të jap drejtim të ri dhe zhvillim vendit tonë. Për këtë çardhje, 4 vitet e parlamentarizmit dhe udhëheqjen e vetëvendosjes janë 4 vitet më të dështuara, fatkesisht, për Kosovën. Dhe sot, Kosova, që rëndësat i kësaj qeverisje, gjendet në një situatë të sankcioneve ndërkombëtare dhe me një qeveri e cila as nuk ka idenë e qeverisjes. Qeverisja tyre bazohet mbi idetë e populizmit dhe jo mbi idetë e qeverisjes efektive dhe demokratike. Prandaj, këto 3 muaj gjysë që kam betur deri në fund të kësaj legislature, ne do të angazhohemi që ti bindim qytetarët e Kosovës për atë që ka ndodhur në këto 4 vite të fundit dhe po ashtu t'i ofrojmë atyre platformën dhe idejt tona për 4 vite të ardhme. Kjo është një periudhë e rëndësishme e cila fillon nga sot dhe vazhdon deri me 31 dhjetor. Me 31 dhjetor apo ndonjë ditë më herët do të jetë dita e fundit të kësaj legislature dhe pastaj do t'i kthehemi qytetarëve për të kërkuar besimin e tyre. Atëherë të ndëruar përfaqësues të mediave, mirëdita dhe mirë se keni ardhur, sot të keni një numër të madh. Është mbledhja e parë e kryesisë në 3 muajet e fundit të kësaj legislature. Çka duhet të di sot qytetari i Kosovës në raport me 4 vjet qeveri? E para, shteti ynë më i ri, Kosova, me qeverisjen 4 vjeçare të kryeministit Kurti, ka pasu një dobësim serioz në rrafshin e brendshëm, si dhe në rrafshin e jashtëm. Unë dëgjua këtu që pat komunikim rreth marrëveshjeve ndërkombëtare. Marrëveshjet ndërkombëtare kur nuk kanë qenë problem. Problem ka qenë menaxhimi
kombëtar, menaxhimi i brendshëm i Kosovës, duke e kthyer mbrapa Kosovën në secilën sferë të jetës dhe duke e sjell Kosovën në stadin më të ulët qeverisës, zhvillimor dhe ndërkombëtar. Në këta 3 muaj e gjysmë se sa kanë mbetë në këtë periudhë kohore të Kuvendit të Kosovës, Alianca për Armiqinë e Kosovës do të mundohet t'i adresoj 3 çështje që janë për ne shumë të rëndësishme. E para, ne do të vazhdojmë angazhimin tonë që të shtyjmë përpara konceptin e ligjit të pagave, ku vlera mesatare e një page në ligjin e pagave do të jetë 1000 euro. Do të shtyjmë përpara me çdo kusht miratimin e ligjit për sigurime shëndetësore, i cili tash e 4 vjetë është zyrtar të kësaj qeverisje. Dhe çështja e tretë, shumë e rëndësishme, është forcimi ekonomisë Kosovës. Ndërruar shtetar Kosovës, Kosova është dopsusa. Kosova kur s'ka qenë më e dopë që nga shpallja pavarësisë saj. Shtetarët e Kosovës balafaqohen me problemet më të mëdha që ndërlidhen me lidh mujin me mujë. Kryetari i LDK-s Lubin Abdixhiku ka akuzuar kryeministrin Kurti se me qeverisjen e tij Kosova ka ngecur sipas Abdixhikut hapat ekonomik në 4 vjetet e fundit për Kosovën dhe hapat të mëdhenj prapa. Kur nuk ke ide sa nga shkon, kur nuk ke vizion qartë mbi rrugën përpara, kur vepron në mjegull ekonomike, se cili hap të duket një ecje përpara. Fatkeqësisht për vendin ton, hapat ekonomik të 4 vjetëve të fundit janë hapat më dhejnë prapa, ka shkruar Abdixhiku në Facebook. Si pas ti, vendi është pak muaj largë para se për herë të parë, në gjithë historinë e ti të kalojnë në deficit tregtar prej plot 5 miliardë euro në vit. Ndërsa, kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Amush Radinaj, ka akuzuar kryeministrin Kurti për largim të Kosovës nga mbrojtja amerikane dhe vendet e tjera aleate. Sipas tij, Serbia do të jepte miliarda për të ndodhur një gjë e tillë, ndërsa Kurti e ka larguar pa pagesë fare. As armët e vlera kineze, as armët e vlera ruse, as lufta e madhe hibride serbo-ruse në Kosovë, as strukturat kriminale serbe në territorin e Kosovës nuk e kanë ndihmuar agjendën serbe në Kosovë, aq sa e ka ndihmuar Albin Kurti me politikën e tij anti-amerikane dhe kundër aleatëve. Ai më tej ka vlerësuar se politika e Kurtit në Washington konsiderohet si politik gati armiqësore, kurse Evropa e udhëhequr nga Gjermania me atë që tha Sarrazin po përjashton Kosovën nga procesi i Berlinit dhe nga çdo nism tjetër rajonale. Shikues të nderuar, në pjesën tematike do të flasim për mundësinë apo më mirë thënë rrezikun e izolimit më teshëm të Kosovës nga bashkia ndërkombëtare e shikuar nga rrafshi ekonomik. Për këtë kam ftuar në studio ish kreun e Odës ekonomike të Kosovës, profesorin Safet Gërxhaliu. Safet, mirëseerdhe. Mirëseerdhe, faleminderit për ftesën. Po lidhemi më një herë me shkasën nga fjalia e fundit të zotit Radina që akuzon Kurtin për largimin e Kosovës larg interesave të saj me porosinë diplomatit gjerman për Ballkanin Perëndimor Sarrazin javën e kaluar në Kosovë la disa porosi pikrisht që kanë të bëjnë me obligimet që ka Kosova ndaj procesit të Berlinit. Si e shpjegon ti këtë? Andrej, parë duhet kuptohet që nuk i takoj asnjë parti politike, por e du Kosovën mbi të gjitha dhe në këtë drejtim kërkoj mirëkuptim që deklaratat i mia të depolitizohen dhe vërtet të analizohen nga një dimension shumë më tepër shtetëror, kombëtar, po mbi të gjitha ekonomik dhe zhvillimor. Në këtë drejtim, definitivisht, kur kam vendosë të këthem në Kosovë pas 20 viteve, kam mendu një Kosovë më ndryshe, një Kosovë që partneritetin dhe dialogën me shtetit mike dhe ato që kanë ndihmu Kosovën në momentet më kritike, tjenë në bashkërënditje dhe një koordinim permanent. Dhe në këtë drejtim, besoj që nga vitin 1999 deri në sot në vitin 2024, ka pas iniciativa të shumta rajonale që e kam pas për qëllim themi një formë të zbatimit të traktatit të Romës që ekonomia tjetë ajo që i bashkon shtetet, i parafron popujt e ndarë nga lufta dhe kryon
një vizion ekonomik. Më kujtohet në Köln të Gjermanisë në vitin 1999, kur është themelu pakti i stabilitetit dhe Musafir në atë kohë ka qenë vetë prezidenti Amerikan Clinton, ka qenë një arritur e madhe, mi po besoj që me kalim në kohës është pa një iniciativë që të avancot këtë bashkëpunim rajonal dhe në këtë drejtim besoj CEFTA ka qenë një iniciativë e cila ka qenë shumë e mundshme për të realizuar, shumë sfiduse për të implementuar dhe blokadat që kanë qenë atë kohë të parashtruara vërtet kanë qenë shumë të mëdha. Mirë po, rëndësia e CEFTA-s, po flasë për vitin 2006-2007, është në realizu në disa dimensione, ka qenë e para sfidë e cila ka dëshmu Kosovën si shtetë në bashkimin e Europian, në aspektin ekonomik, për kundra saj që është përfaqësu në emën të Unmikut, dhe ka pasë rëndësi sa ekonomike, aqë politike, sa politike, aqë integruse, sa integruse, aqë edhe geostrategike, dhe që nga jo kod tentativat kanë qenë gjithmonë që vërtet një ditë Kosova tjetë e paracitur apo e prezentuar me Kosovë dhe jo me Unmik 12-24. Dhe pas CEFTA-s, definitivisht arritura më e madhe në aspektin rajonal ka qenë procesi i Berlinit. Sot kremtohet dhe vjetori këtij procesi dhe definitivisht duhet të kuptohet që ka rëndësi geostrategjike, vetë fakti që mbështetet nga shtetet më zhvilluara, do thotë europiane, vetë fakti që ka siguri financiare dhe mbështet projekte të ndryshme në fusha dhe në segmente të ndryshme jep një vlerë të shtuar këtij procesi dhe vetë fakti që është iniciuar në Berlin në patronatin e asaj kohë të Angela Merkel, besoj që ka qenë një arritur e madhe për Kosovën. Që ka bënd të veçantë procesin e Berlinit për balë Kosovës, është fakti që për herë të parë Kosova është e barabartë me gjitha shtetit antarë në këtë proces, qoftë me flamur, qoftë me him, qoftë me prezencë, qoftë me aspekt numerik, dhe vërtet ka qenë një arritur e cila ka mendu se do të tentot të evulloj dhe të avancot dhe jo të vina në një situatë ku Kosovës do të tërhiqet vrejtja që ndosha do të largohet apo do të jetë izoluar. Vlen të theksohet një momentum që është shumë e rëndësishëm për Kosovën i vitit 2020. Më kujtohet në kuadër të procesit të Berlinit, samit i cilë është majtë në Sofje të Bulgarisë, arrijën tri marveshje të rëndësisë pa kontestuar të rëndësishme, jo vetëm për Kosovën, po edhe për Balkanin për një morë. E para ka pas të bëj me agendën Green, e dyta ka pas të bëj me tregun e përbashkët rajonal, që do të krijohet dhe është një proces të formimit, dhe e treta, mbi të gjitha, ka qenë rëndësishme, do thotë, liria lëvizjes së mallrave, shërbimit, kapitalit dhe njerëzve. Dhe paramendoni, zbatimi i këtyre tri marrëveshje kishme qenë një garancë e barazisë dhe e evoluimit të barazisë në Ballkanin Perëndimor, ku definitivisht shumë probleme do të takojnë të kaluarës. Dhe në këtë drejtim, edhe Sarazin herën e fundit, por edhe organizma të tjerë, raportet tjera ndërkombëtare që Kosova nuk ka punuar sa duhet, për të avancuar procesin. Definitivisht, do të thotë, kur e pa që me këto marveshje, do të thotë, po arrijet një barazi në Balkanin Perëndimor dhe Kosova po e merë një primat në këtë grupacion të shteteve, për një moment u shpik Balkani hapur, një iniciative cila shumë atë për ka qenë një revolt e paknasis të shteteve cilat kanë qenë të largura një farforme nga përshvitimi proces të integrimit në familjen evropiane, Gjeneza definitivisht ka qenë, do të thotë, në Beograd, dhe mjerime më i madh i krejt sa që u bisedu është se mas deklaratës Sarazinit, Kosovës i meten vetëm tri alternativa. E para është që në qëse nuk do të vazhdojmë më tutje, do tjetë në atë grupin 6-1, që ajë minus 1 do tjetë Kosova. E dyta, dasht e padasht do të arrit apo do të fillojt një reorganizim i aspekt të rajonal, ku do të ketë marveshje bilaterale dhe me këtë Sërbi, me këtë Bosnë, me këtë Malzi dhe me këtë Maqedoni aktual do të jetë shumë e vështirë për Kosovën dhe definitivisht orientimi do të jetë rreth Ballkanit të Hapur dhe e treta do të jetë një izolim i cili po ndodhet në kohën kur Kosova është në sankcione të Bashkimit Evropian dhe në vend që të promovohet një frymë e re e dialogut, e partneritetit dhe bashkëpunimit rajonal, po shihni që qëndrimet dhe ato jot bindëse që vijnë nga qeveria aktuale e Kosovës shumë më tepër Kosovën po e largojnë, po e izolojnë sesa që po e afrojnë. Kjo çështje që cilësohet që është refuzuese e Kosovës ndaj nismave rajonale dhe më gjërë, sa e ka lërguar Kosovën, shtetit tonë, nga interesat e saj për të shkuar tutje
në rrugën euroatlantike dhe sa e ka afruar me Serbinë për shkak se Serbia në një farë forme është disiplinuar kohëve të fundit paktën në çështjet e caktuara. Definitivisht duhet të kuptohet që diplomacia, qoftë politike, qoftë ekonomike e Serbisë është shumë mjaft aktive dhe e kundërta po ndodhet në Kosovë. E dyta, nëse sot dikush mund të argumentoj apo të më bind, apo ta bind masën se Kosova mund të rrugtoj drejt Evropës dhe Bashkimit Evropian dhe të arrijë stabilitet dhe zhvillim ekonomik pa përkrahje të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe pa partneritet me vendet evropiane, definitivisht është utopike dhe jo reale. Prandaj në këtë drejtim edhe kur ki të drejtë në diplomaci nuk nënkupton që ke gjithmonë të drejtë. Jemi të vetëdijshëm për gjitha rrethanat e krijuara, por ky është realiteti që duhet koordinim, duhet të bashkëveprim, duhet definitivisht reflektim pozitiv dhe në fund të fundit nuk i takon një shteti çfarë është Kosova dhe politikanëve të saj që sot nga Prishtina të diktoj ose të tentoj të diktoj agjendën evropiane, çka duhet të bëjë Evropa, si duhet të sillet Evropa, sepse në fund të fundit Kosova është shumë e vogël për një çështje të tillë. Un kam menduar që mesazhet e zotit Sarrazin kanë qenë shqetësuese dhe politikanët në Kosovë a vërtet kanë analizuar dhe kanë marrë përsipër që të gjejnë një modalitet për të dalë nga një situatë e tillë, mi po deklaratat vërtet konfuze çdo ditë më tepër, po e rrisin atë mjegullin politike që e ka kapju Kosovën në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ato evropiane. Para sa dite në Kosovë ka qenë vetë zoti Lajçak dhe u akorduan që do të ketë një takim. Zoti Lajçak sot paralajmëron që do të jetë në Beograd dhe prapë përgatitja është për një takim të mundshëm në Bruksel. Dhe sot nga Prishtina, por në mënyrë të drejtpërdrejtë thuhet që dialogu ka vdekur dhe do thotë duhet një dialog i ri. Do të dalësh këtu Safet, pikërisht deklarata e zotit Konjunguse sot në konferencën për gazetarë është një deklarat bombë, si që mund të quajnë mediat në ecurin e një qasje kunder asaj që po përpiqet bashkësia ndërkombëtare të rregullojë nëpërmjet dialogut, sepse ndryshe edhe nuk do të lehtësohej afrimi Kosovë-Serbi. Si ka mundësi që një krye parlamentar del dhe thotë apo di diçka më tepër se ç'din tjerët, ka vdekur dialogu? Me thënë të drejtën, para sa ditë shfletojsha diçka dhe lexova që në Rusi dhe në vende të ndryshme ekzistojnë qendra për trajnimin dhe eksperimentimin me qenie të gjalla, në veçantë me faktorin njerëz. Dhe në një ndër tentativat më të mëdha të politikës ruse në këtë drejtim ka qenë si është e mundur që të gjithë ushtarët, themi janë 4-5 mijë ushtarë, të menojnë të njëjtën kohë që shmenon komandanti i tyre. Dhe në këtë drejtim besoj që janë hulumtime të cilat i kanë një aspekt jo human. Dhe ajo që ka mua më habit më tepër është kjo heshtje që ka kapluar qoftë qeverinë, po qoftë edhe opozitën. Te deklarata të tilla nga aq sa e njoh unë diplomacinë dhe aq sa e njoh politologjinë, besoj që shumë më tepër e dëmtojnë Kosovën dhe e rrisin gjithmonë, themi, atë armiqësinë apo kundërshtimin e procesit në Kosovë. Dhe në fund të fundit duhet të kuptohet, po themi prap deklarata e sodit dhe mesazhet e zotit Sarrazin. Nuk duhet të analizohet Sarrazini si një diplomat i Gjermanisë. Në fund të fundit ai është një diplomat i karrierës që përfaqëson procesin e Berlinit. Procesi i Berlinit ka disa shtete dhe ka sponsor shumë të fuqishëm, duke filluar nga Banka Evropiane për Ndërtim, duke filluar nga Banka Investive dhe shumë institucione tjera kredibile, dhe të luhet në këtë mënyrë, do thotë me partner evropian, vërtet nuk i bën derë Kosovës, por kam ndro, po e them e keqardhje, këtë situatë në cilën gjendet aktualisht Kosova në aspektin e partneritetit evropian dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do duhen vite e vite për ta rikuperuar dhe jo për ta përmirësuar, por për ta kthyer në pikën zero. Gjeneratat e reja do të kenë sfida të shumta, sepse kanë dhënë hapësirë shumë të madhe Serbisë që ta shfrytëzojë këtë vakum diplomatik, sepse diplomacia më inerte, më inekzistente Kosova pothuajse nuk ka pas asnjëherë dhe kjo heshtje dhe kjo tërheqje e Kosovës vetëm po e faktorizon do thotë Serbin, shiqoni raportet me Francën, shiqoni raport me Gjermaninë, shiqoni partneritetin në heshtje që bën me NATO-n dhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku Christopher Hill e luan një rol brillant, dhe gjitha këto definitivisht e forcojnë dhe afrojnë Serbin, por e largojnë për fat të keq Kosovën, dhe në këtë drejtim nuk duhet na habit fakti që jemi ndër shtetet më të varfër në Ballkanin Perëndimor, jemi ndër shteti i dytë më i varfër pas
Ukrainës në Evropë dhe besoj që gjitha këto duhet jenë mesazhe për politikanët kosovar që të mendojnë më tepër për shtet e për qytetar se ja se sa vetëm për politikë dhe për pushtet. Sa vetë qytetarët e Kosovës janë goditur nga pasojat të ndryshme, qofshin nga politikat e brendshme, edhe ato ndërkombëtare me luftën në Ukrainë, pastaj me Covidin dhe gjëra tjera. Qytetarëve ju interesojnë pasojat e mundshme, nga krejt kjo që po cilësohet si mos koordinim, si politik refuzuese, si mos pjesëmarrje në atë që quhet interes madhor i Kosovës, në arenën ndërkombëtare. E keni bërë një pyetje mjaft interesante, e cila besoj do ta ketë një përgjigje adekuate. Vetëm në Kosovë humbet shumë më tepër kohë për të kërkuar dhe për të gjetur arsye për dështim, sesa për të krijuar strategji me dalë nga dështimi. Të gjithë janë fajtor, Kosova është jo fajtore, të gjithë na pengojnë, na do të thotë kemi engjuj, dhe në këtë drejtim këtë po e shes sot qytetari Kosovës. Në aspektin ekonomik besoj duhet kemi kujdes nga deklaratat qeveritare. Është vërtet që jemi në prag të zgjedhjeve, shpejti do të fillojë kampania zgjedhore dhe do të priten deklarata të tilla, por besoj që pajtohemi që indikatori më i mirë për ta matur gjendjen aktuale në Kosovë është qytetari i Kosovës, çfarë standarde të jetës ka, sa kanë të hyra, si jetohet dhe pse iket nga Kosova. Dhe në këtë drejtim besoj që kemi shumë më tepër arsye për brengosje sesa për një eufori elektorale duke promovuar rezultate pozitive dhe një breng që është më shqetësuese nuk është vetëm varfëria apo kjo situatë e cila e ka kaplu Kosovën dhe iket nga Kosova, por iket dhe kapitali nga Kosova, gjë që nuk ndodhë në vendet rajonit, është për të shqetsuar në që se analizon në aspektin numerik investimet e vendet evropiane dhe vendet zhvillura botërore, të cilat i bëjnë në Serbi, të cilat i bëjnë në Maqedoni, të cilat i bëjnë në Shqipëri, të cilat i bëjnë në Malizi dhe në Bosne, që dëshmon faktin se sa është i rëndësishëm stabiliteti politik, që për fat të keq Kosova nuk e ka, po për fat të keq nuk luftohet që ta arri, sepse duhet kuptohet që emrusi i përbashkët i arritjes së stabiliteti politik në Kosovë është normalizimi i raporteve dhe zgjidhja e problemeve mes Kosovës dhe Serbisë. Në këtë drejtim kemi pasur mbështetje ka nga dishëmëri nga miqdaljet aliatë ndërkombëtar, mirëpo definitivisht është një refuzim i cili ndoshta me kohë do të kuptohet, por edhe atë ku kuptohet do të jetë shumë e vonë. Sot qytetarët në Kosovë janë të habitur me çmimet të cilat i kaplon do të thotë tregu i Kosovës, shumë nga diaspora janë të habitur çak edhe ata që vijnë nga Amerika të shqetësuar në çmimet në Kosovë. Sot, apo në këtë vit, do të kemi rekordin e rritjes i importeve, do të kemi rritjen enorme të dalim mes importit dhe eksportit, dhe në qoftë me këta indikator negativ, do të ketë arsye për krenari, atëre letë krenohet pushteti dhe politika për letë vunë dhe po vunë qytetari Kosovës. Prandaj në këtë drejtim besoj është koha kur duhet ekonomia të depolitizohet, është koha kur duhet të kemi një bashkënditje me shtetet mike, do të thotë evropiane dhe shtetet bashkuara të Amerikës në veçantë ti, sëse pa ndimin, pa ljubimin e tyre, jo që nuk do të ishën t'i lirë dhe të agzojmë këtë pavarësi, po edhe pas pavarësi, si shtet i panvarë dhe sovran, asë Shqipëria nuk ishme pranu Kosovën dhe sot je i pranuar në afrë 100 shtetit të botës. Prandaj, po e shini sa është i rëndësishëm partneriteti me këto shtete, që të arrijet stabiliteti politik, të arrijet zhvillimi ekonomik, të promovohet Kosova, por kemi humbë shumë kohë dhe do t'jetë mjaft siduse për të rikoperuar. Sa vetë gjithë energjia politike, jo vetëm tani, por edhe më herët, ka qenë orientuar në aspektin politik, në aspektin e sigurisë të pushteteve në Kosovë, gjë që janë, si të themë, resurset bashkësisë ndërkombëtare të BE-s dhe Washingtonit, sepse vetëm ata mund të qetësojnë situatën këtu. Pse vazhdon të çaloj diplomacia ekonomike, nuk ka prurje të investimeve të huaja, për shkak të politikës, në fakt? Definitivisht duhet të bëhet një skenim i situatës dhe aktuale, sepse vërtet është shqetësuese. U tha që në Kosovë çdo pore shoqërisë e funksionimit shtetit është e politizuar, në çështje kundraj meje, je kundraj shtetit dhe je i atakuar. Nuk është me orientimi që në pozita kyqe të kemi ekspertë të fushave, po vetëm militant partiak. Sot po i shikoni bordet e ndërmarrjeve publike, ku janë shpenzuar më tepër se 520 milionë euro në
themi mbajtje gjallë të tyre dhe në vend që ato ndërmarrit jenë në funksion të shtetit, ato janë sot barë shtetit, përjashtuar disa, po e shihni që shteti me ndihma sociale nuk mund të jetojë dhe të mbijetojë, po e shihni cilë është dialogu publiko-privat dhe sa do thot ka rëndësi ky dialog që nuk është duke ekzistuar dhe nga vetë fakti që sot bien veprime ligjore ose udhëzime administrative pa komunikim me sektorin privat, në dëm të sektorit privat, e dëshmon më së miri çka nënkupton termi i politikës një qeverisje majtiste. Prandaj definitivisht sot më e lehta është do të thotë shumë probleme të politizohen, sepse vetëm përmes politike krijohet një megull të cilën qytetari rëndon nuk e kupton. Mi po ajo që është duke ndodhur në aspektin diplomatik, qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin ekonomik, vërtet është shqetësuese. Një shumë diplomat kosovar të karrierës, të cilët vërtet e kanë një kredibilitet ndërkombëtar dhe kanë autoritet në vendet aty ku veprojnë. Mi po si mund të shkëlqejë një ambasador në një vend mik kur e kemi këtë situatë nga vendi i origjinës ku vjen një diplomat i tillë? Nuk është e lehtë pozita e tyre. Çdo ditë përbin pilula të hidhura në këtë realitet të krijuar, durët e tyre apo dyert e fushveprimit janë të mbyllura dhe kur i shoh po e theme keqarë dhe si profesor, po edhe në pozita tjera, kush sot qëndron në për institucionet dhe kush është këshilltar i politikanëve kosovarë, mi gjeni, kështë më thonë, është një bukuri qyvret, që besoni më tepër se emrin e vetë nuk di që dini që ka me shkru, dhe një tilë ta këshilloj ministrën e punëve të jashtme, një tilë tjetë këshilltar i ministrë financave, apo i zajnës kërë ministrit, do të thotë nuk ma të shteti me praktikant, duhet ekspertizë shkencore, duhet përvoj në veçanti, në diplomaci, në qose në këtë drejtim nuk je i orientuar, atër po e hapë vetë vetë rrugën e dyshtimit. Nëse sektori privat në Kosovë është katalizatori kryesor në mbajtjen e arkës së shtetit, në mbushjen e saj, sa i ka kushtuar qeveria, po flasim për këtë të fundit, natyrisht rëndësi që t'ia kthej sektorit privat gjithat mirat që mund t'i bëj jo në mënyra jo kushtetuese, jo ligjore. Në çfarë gjendje në fakt është Kosova, ekonomia private? Unë besoj që në qoftë se vizitojnë shumë rrugë apo lagje të njohura të Prishtinës dhe shihni sa ka dyqane të mbyllura, sa ka objekte të cilat lëshohen me qira ose tentohet të shitet, është një indikator që duhet të shqetësoj. Është vërtet që këtë që e kemi deri më tani në aspektin ekonomik do t'ja dedikojmë dy shtylla të funksionimit të shtetit. E para definitivisht është fleksibiliteti dhe gjithshmëria e sektorit privat në Kosovë, sektor privat i cili është kalit edhe në vitet e 90-ta ku ka qenë shumë e rrezikshëm dhe vështirë për ta afaruar, por një gjë të tillë kanë bë. Mas luftës, po e them me përgjithësi edhe morale edhe profesionale, sektori privat në Kosovë ka bën 100 hapa apo më tepër para politikës, po të kishme sektori privat me pritë ndihmën dhe do të thotë orientimet institucionale me siguri kishme qenë i falimentuar dhe më tepër. Prandaj definitivisht ata janë garancë e buxhetit cilin jemi duke e grumbulluar në interes shtetit. Dhe shtylla e dytë është definitivisht diaspora e cila ka qenë edhe si duket edhe në tutje do të jetë një arterie kryesore funksionimit të shtetit, por duhet vërtet të ndrohet qasja e një orientimit të tillë. Ne po flasim për sektor privat, po jo për një sektor privat i cili vërtet nuk debatohet me te, nuk informohet për ndryshime, sot bien vendime ad hoc që shumë më tepër e dëmtojnë biznesin sa që e mbështesin. Dhe në këtë drejtim vërtet sfidat janë shumë të mëdha dhe njëra ndër arsyet pse nga Kosova po i kapitali është definitivisht kjo çasje e qeverisë ku dialogun publiko-privat e ka varros. Në rand të dytë po kthehemi tek diaspora. Është mëkat të thuhet që diaspora ka sjellë në Kosovë vetëm 1.300.000.000 euro në vitin 2023, kur dihet fare mirë që kontributi i diasporës shumë më i lartë sa vetë buxheti miratuar në parlamentin e Republikës së Kosovës. Por çka duhet të bëhet? Është koha kur duhet të ndrojë çasja investimeve të mjeteve të diasporës. Nuk jetohet vetëm nga patundshmëri të cilën qeveria aktuale po e faktorizon ose po e fakturon si investime të huaja direkte që në fakt nuk janë, po janë investime të diasporës. Dhe në anën tjetër besoj që është koha kur duhet të kemi një strategji
strategji e cila do të kryoj letësira për diasporën që të bartë prodhimin, që të bartë shërbimet, që të bartë teknologjin, të bartë ekspertizën që e ka grumbullu një përendim, sepse du të kuptohet e vërteta që edhe Evropa si Evropë nuk është ajo që ka qenë. Hajde të analizohem vetëm një do të thotë momentum shumë interesant. Çdo ditë ne lexojmë që ekonomia gjermane është para sfidave, kompanitë apo brendet kryesore e bartin prodhimin qoftë në Indi, qoftë në Pakistan, qoftë në Bangladesh, qoftë në vende tjera europiane, por jo në Kosovë. Dhe këtu vjen, do thot, ajo që i mungon Kosovës, një diplomaci aktive, duke shfryzuar diasporën, duke shfryzuar lobimin, po mbi të gjitha stabilitetin politik ta krijojë në vend. Derisa ne nuk do të kemi stabilitet politik, derisa nuk do të kemi një dialog mirëfillt, derisa ne nuk do të kemi mbështetje dhe partneritet mirëfillt me Shtetet Evropiane dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne do ta fillojmë më tepër atë gapin e shëndrimit të një shteti apo të një shoqërie të mbaruar nga importi. Dhe kur je shoqëri e mbaruar nga importi, vetëm gjatë që eksporton ose shparaja e gatshme, ky është mjerimi ekonomist shekullit 24, që ndoshta edhe ekspert më të mbledh të shekullit 20 nuk e kanë paramendu që të ndodhë. Kjo po ndodhë në Kosovë, falë politikës, falë, do thotë, një situatë e cila shumë më tepër promovon antivlera sa vlera dhe derisa tjertë luftojnë me ekonominë e dijes në interes shtetit. Këtu luftojnë ekonomia e dijes dhe, do thotë, mbështetje vetëm meritokracia dhe përkatësia partijake dhe politike. Sa fejtë përmende për vjetorin e ceftas të procesit Berlinit, përmende e kalimthi edhe Balkanin e hapur, pa tjetër që në fund do të përmendim edhe marveshin e Washingtonit të para 4 vjetëve, e cila jep të një farshpresë se miliarda do të investohen të pak të në infrastrukturën që do t'i afronte si shtetë e fqinje Serbinë dhe Kosovën, asgjë nga kjo marveshje. Ashtë e vërtet që nga vite 99 dhe në veçanti pas shpallës e parasisë e Republikës Kosovës ka ndodhë dy marveshje të cilat vërtet kanë rëndësi strategjike. Definitiv që para ka qenë marveshja për arsim stabilizim, që është një marveshje kontraktuali mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian, ku për herë të parë identifikohet si shtet, partner. Nga kjo marveshje dhe nga dhe në këtë drejtim besoj ajo ka qenë një vulë e përshpejtimit dhe garancës për integrim të familjes evropiane. Dhe dyta që besoj është mëkatim më i madh që nuk është shfrytzu, është marveshja e Washingtonit. Shumë mirë që e preke një temë të tillë, sepse shumë politikanë në Kosovë dhe shumë ekspertë që japin vetes të drejt të bisedojnë për rëndësinë apo për marveshjen e Washingtonit, dua të ndaj një informatë shumë interesante. Në të parë duket që kanë qenë vetëm dy faqe të nënshkruara në sallën ovale në Washington, mi po ajo marveshje me dy faqe, për çdo kapitull ka pas se ka 100 faqe elaborim, do thot fizibilitet dhe financim, dhe të lëshohet një mundësi e tillë të mos shfrytëzohet është mëkati më i madh që ka bërë Kosovës. Dimensioni politik është vulë fakti që nga ajo sallë ovale ish kryeministri i Kosovës Abdullahoti bisedon me kryeministrin e Izraelit dhe dëshmohet pranimi i Kosovës si shteti pavarur dhe hapja ambasadës së Kosovës. E dyta, kur e analizon infrastrukturën e paraparë, një marrëveshje e tillë ka pasur në si strategjike për krim Ballkanin perëndimor. Infrastruktura nga mali i Zi, nga Bosna e lidhur me malin e Zi, e kryzuar në portin e Durrësit në drejtim të Tiranës dhe nga Tirana për në Kosovë, për në Maqedoni dhe nga Kosova për në Nishë, e faktorizoj kë Kosovë në njërë shumë të lartë. Aspekti energetik, digitalizimi dhe konektiviteti kanë qenë vërtet prioritete dhe në këtë drejtim humbja e një marveshë apo mos shfrytëzimi e një marveshë të tillë definitivisht ka qenë mëkati më i madh që e ka kaplu Kosovën pas luftës. Ne sot i kemi 4 vjetorin e nënshkrim të marveshë të tillë. Parëmendo kishë mendu për shtet dhe për ardhëmëri dhe një marveshje tilë të ishte e pranuar dhe kishë fillu, do thot, infuzionin financiar për implementim, ku kishë me qenë Kosova sot, ku kishë me qenë Ballkani perëndimor dhe cilat kishë me qenë benefitet e Kosovës në gjithë aspekt. Por kjo është ajo kur sot në Kosovë luftohet vetëm për pushtet dhe kostja e luftës për pushtet është një makiavelizëm, e shkatrojnë çdo gjallë, desin mi çdo qenje të gjallë, e shkatrojnë ardhmërinë vetëm për të qenë në pushtet në një periudhë kohore, nga i cili pushtet definitivisht shumë më tepër dëmtohet se çka arrihet dhe prosper
preferohet. Prandaj, vërtet, në qovë se në tardhme do të mësot një etap e zhvillimit Kosovës që nga periudha e vitit 99, deri në atë periudhë kohore kur do të analizohet, definitivisht marrëveshja e Washingtonit do të jetë një ndër mundësitë më të mëdha të pashfrytëzuara që mund të ndodhë vetëm në Kosovë. Zafir Xhaliu, faleminderit për kohën që keni ndarë për shikuesit. Shikuesit, si gjithmonë, faleminderit shumë për ftesën. Mirupafshim. Vërtojmë tutje me informacione tjera. Prokuroria themelore në Prizren ka ngritur akt akuz ndaj shtetasit kosovar me komci turke i cili gjendet në paraburgim që nga 5 marsi i këti viti. Ai dyshohet se ka kryer vepra penale, falsifikimi i dokumentit zyrtar dhe hyrja e paautorizuar kompjuterike. Ai dyshohet se në cilësinë e zyrtarit të gjendjes civile në komunën e Mamushës kanë nxjerrë dokumente zyrtare të falsifikuara dhe kanë ndërhyrë në regjistrin zyrtar duke shënuar të dhëna trajme me nënshkrimin e tij dhe vuljen zyrtare ka vërtetuar dokumente zyrtare dhe regjistrimin me përmbajtje trajme. Kështu ai ka lëshuar ekstrakte të lindjes dhe u ka mundësuar 124 personave ta fitojnë shtetësinë e Kosovës. Paktën 5 raste dhunës në familje janë raportuar në 24 orët e fundit ka bërë të ditur në raportin e saj policia e Kosovës. Rastet e dhunës në familje u rritën në 2 javët e fundit dhe vetëm një dit të javës kaluar u raportuan 7 rastet të tila. Si pas shënimeve të policisë brenda 6 muajve të parë të këti vit janë raportuar të paktën 1450 rastet dhunës. Policia e Kosovës tha se 5 rastet e fundit të dhunës në familje të raportuara janë shtrirë në Lipjan, Obiliq, Prishtin, Pej e Malishev dhe në të pakton 3 prej tyre viktima ishin gratë. Rastet e dhunës në familje në Kosovë vlerësot të jenë në rritje dhe në bazë të njoftimeve të policis në 6 muajt e partë të këti viti ka pasur një shtim të rasteve në krasi me një periudh para prake. Në një përgjigje për Radio Televizionin 21, Policia Kosovës tha se nga januari dhe deri në qershor të këti viti janë shënuar 1459 raste të dhunës në familje, nga të cilat 1198 raste të raportuara nga femrat. Policia tha se edhe mbi 300 raste të tjera janë raportuar nga burrat. Raportimi i rasteve të dhunës në familje tregon sensibilizim të vazhdueshëm të raportimit të rasteve dhe bashkëpunimit me policinë e Kosovës. Institucionet e Kosovës e cilësuan gjendjen me dhunë në familje si alarmante dhe i kërkuan sistemi të drejtësis që të veproj mbi bazën e ligjeve ekzistuese për të adresuar problemat. Organizatat jo qeveritare ndërko kanë kërkuar veprime konkrete nga institucionet e Kosovës dhe posaçërisht ato të drejtësis për të parandaluar dhunën ndaj gruas dhe dënimen ndaj kryezve të veprave të dhunës. Të pakton 58 gra janë vrarë në një harë kohor prej 14 vjetëve. Në muajin gusht, një person u dënua me burgim të përjetëshëm nga një gjykat në Ferizaj për vrasjen e një vajze 18 vjeqare. Një tjetër akt akuz u ngrit në fillim të muajit shtator nga Prokuroria Themelore në Ferizaj ndaj një burri të dyshuar për vrasjen e bashkëshortës në fillim të këtij viti në Ferizaj. Viktima ishte 21 vjeqare dhe vrasja e saj ndodhi në qendron për punë sociale në Ferizaj në muajin prill të këtij viti. Rritja e rasteve të dhunës në familje në Kosovë e ka shndëruar atë në vendin më të keq për gratë në Ballkanin Perëndimor, sipas një studimi të Institutit Georgetown për gratë, paqen dhe sigurinë. Nga 177 vende të botës, Kosova është radhitur në vendin e 100. Sipas policisë së Kosovës, vetëm në vitin 2023 në Kosovë janë regjistruar mbi 2700 raste të dhunës në familje. Nxënësit shqiptarë të klasës së parë dhe të dytë në Çashk të Velesit aktualisht kanë mbetur pa mësim për shkak të mungesës së objektit shkollor, ata do të detyrohen që mësimin ta mbajnë në objektin e xhamisë në fshatin Banjic.
Fëmijët shqiptar në Çashk edhe si vjet nuk do të gëzojnë të drejtën e tyre për të mësuar në gjuhën anëtare. Kjo ndodh pasi shkolla e re fillore Dituria që u paralajmërua nga qeveria e kaluar edhe më tej nuk ka filluar të ndërtohet, ndërsa në Todor Janev përsëri nuk lejohen të mësojnë shqip, por vetëm në gjuhën maqedonase. Madje 10 nxënës, 3 të klasës së parë që janë regjistruar si vjet dhe 7 të klasës së dytë, tani për tani nuk ndjekin fare mësim, pasi nuk kanë se ku ta ndjekin. Ata janë të detyruar që të mbajnë orë mësimore në hapsirë të improvizuar, gjetësisht në mektebin e xhamisë të fshatin Banjic, e që e njëta do të jetë e gatshme brenda dy javësh. Shkolla e re fillore Dituria, e që do të jetë i tipit modular, pritet të ndërtohet në afat prej 2 muajve. Në fakt, ajo duheshte që deri tani të jetë gati, por është vonuar për shkak zgjedhjeve, siç njoftoi kryetari i komunës së Çashkës Goran Stojanovski. Kjo shkollë do të ketë 3 klasa dhe do të mësojnë fëmijët deri në klasë të 5, që gjithsej janë 30 nxënës. Në përputhje me marrëveshjen që u nënshkrua mes komunës së Çashkës, Mashit dhe prindëve të Çashkës, në muajin shkurt, komuna Çashkës filloi me ndërtimin e platformës, e cila tani më është realizuar. Derisa për shkak të procesit zgjedhor, pak ngeci në pjesën e ndërtimit të shkollës nga ana Mashit, informacionet e fundit flasin se javën e ardhshme do të hapet tenderi dhe presim që diku për 10 ditë të filloj të ndërtohet ajo shkollë. Me këtë proces me ndërtimin e kësaj shkolle të re, pjesërisht zgjidhet problemi. Madje edhe në marrëveshje qëndron se komuna deri në fund të këtij viti duhet të përgatitë projektet, e për të cilin vetëm se punojmë në këtë proces, e që vitin e ardhshëm Ministria e Arsimit duhet të ndërtojë shkollë të re nënvjeçare, e ku nxënësit e komunitetit shqiptar nga vendbanimet përreth do të përcjellin mësimin. Kështu do të rrëmbullaksohej i gjithë procesi, që nxënësit e komunitetit shqiptar të mund të mësojnë nga klasa e parë deri në të nëntën. Ndërkohë ish ministri i Arsimit Jeton Shaqiri publikoi një dokument nga Gazeta Zyrtare datës 23 gusht e ku shihet se për shkollën modulare Dituria, pas ribalansit të buxhetit, mjetet prej 8 milion denarëve janë shkurtuar në vetëm 10.000 denar. Pyetëm Ministrinë e Arsimit nëse kjo është e vërtetë dhe nëse po, pse janë shkurtuar mjetet, por deri në këto momente nuk morën përgjigje. Shkurtimi i mjeteve me shumë mundësi do të pamundsojë edhe ndërtimin e objektit shkollor, pasi 10.000 denar janë shumë pak për një objekt të tillë. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se albanologjia shqiptarët lindi si dije aktive e luftarake lidhur me ngritjen e vedijes kombëtare. Në këtë formë, siç tha ai, janë mbajtur dhe mbrojtur të drejta dhe interesat kombëtarëve të shqiptarëve në Ballkan. Ai bëri këto komente në hapjet konferences shkencore java e albanologjisë. Ndërsa Lulzim Lajçi, emër të Institutit Albanologjik, tha se kjo javë shënon aktivitetin më të rëndësishëm. Vuri në pas e edicionit 15 do të ketë 5 sesione. Java albanologjisë është bërë një traditë e bukur dhe uroj që ajo të vazhdojë gjallë dhe e larmishme edhe në të ardhmen. Në termin e albanologjisë janë përmbledhur dijet nga disa disiplina shkencore që kanë të bëjnë me gjenezën, historinë dhe kulturën e kombit shqiptar. Si e tilla ajo ka nisur si interesimi shkencëtarëve të huaj si Gustav Mayeri, Georg von Hahni, Jakob Philipp Falmerajeri, Norbert Jokli e të tjerë me çështjen shqiptare. Për ta çështjen shqiptare kryesisht kishte të bënte me përcaktimin shkencor të origjinës e historisë kombit shqiptar dhe të gjuhës së tij, si dhe vendet që kjo e fundit e zinte në mozaikun e gjuhëve indo-evropiane. Dija fillestore albanologjike e shekullit 18 dhe 19 ndihmoi shumë në zgjimin kombëtar të shqiptarëve në gjysmën e dytë të shekullit 19. Albanologjia të shqiptarët lindi si një dije aktive e luftarake, e lidhur ngushtë me ngritjen e vedijes kombëtare të popullit tonë. Ajo ishte pjesë e përpjekjes për të mbrojtur të drejtat dhe interesat kombëtare të shqiptarëve në Ballkan. Pra, mësoheshim për veten që të mbroheshim më mirë. Kjo përpjekje vjoj edhe në shekullin 20. Ne jemi dëshmitar së Akademi dhe Institutet Shkencore në Jugosllavi përpunuan tezat e gjenocidit kundër shqiptarëve. E java albanologjisë është padyshim aktiviteti më i rëndësishëm shkencor i Institutit Albanologjik,
Deri me tani janë realizuar 14 edicione, ky është edicioni 15, që përmbahet si vjet. Pra është një mini jubile. Themelimi i këtij aktiviteti shkencor është bërë sipas parimit që secila nga 5 degët e Institutit Alba Anxhik të organizon nga një sesion shkencor. Temat e sesioneve caktohen në fillim të vitit, përfshihen në planin e punës. Gjithashtu Instituti Alba Anxhik nuk mund të organizoj edhe konferenca edhe me një temë bosht për të gjitha disiplinat Alba Anxhike, sidomos me rastin e përvjetore të rëndësishëm që lidhet me të kaluarën e kulturës shqiptare. Përveç punonjësve shkencorë të Institutit Alba Anxhik, ftohen edhe albanolog të dëshmuar nga bota dhe trojet etnike shqiptare. Duke ju falendëruar për momentin, shikues të nderuar, ju kujtojmë edicionin 21 Live News pas gjysmore. Mirëmbrëmje.